Por kështu që normalisht ajo punë ashtu do duhet që të shkonte, patjetër edhe për ta ruajtur si formacion politik. Dhe këtë besoj nuk e kundërshtojmë dot. Kështu që nuk është asnjëherë vonë për të bërë një lloj pastrimi, një lloj përmirësimit të vetës. Okej, okay, ju më thatë. Një lloj përmirësimi të vetës. Shqetësimi do të ishte pak mos ndodhte. Dakord. Ke plot parti, eksakt, se ndoshta do duket sikur nuk reflekton për asnjë nepotizmi, krajinalizmi. Do të thënë çfarë probleme të tjera ka evidentuar pas kaq shumë kohe. Po lëja që po. Zonja Kryemalli tha, pse duhet të jetë Silva Caka? Vetëm se është nga Skënderbeu. Të mos merremi me emra se jo, po të kthehemi te kjo. Nuk e kam fare problem. Ka pasur dy akuza që në jargon dhe rëndom, po themi në... Dy karakteristika në, si është parë, do të thuash. Po themi si shihej në mjedise kafenesh, apo në termë popullor, cilësoj, ose partia familjare Ilir Metës, Ilir Meta bashkë me gruan edhe shokët e vetë, ose lëvizja e skrapalimve. Kështu cilësoj, lësi. Tinatosur. Tinatosur. Do më dhe të ka qënë dy jargonet më tipike për identifikimin e... LSI-s, po patjetër se njerëz kompleksuar patjetër që të vënë epitete pastaj, nuk është një problem politik. Po jo, është problem shumë xhelozi dalin për LSI-s. Një problem i partisë së inatosur. Jo. Skrapalindë inatosur janë problem. Jo, skrapalindë inatosur, por nëse jeni partia e skrapalindëve të inatosur. Doni realisht, domethënë të mos jeni më partia e skrapalindëve të inatosur? Domethënë, a është ky momenti që do ndryshoj me gjithë metaforat? Dëgjoj, nuk ka as edhe një problem sepse ka zero, le të themi, problem për njerëzit të cilët duan dhe bëhen antarë të Partisë së Lirisë, qofshin këta nga çdo krahin e Shqipërisë. Mira është, sepse, shiko, influenca, Jonida, influenca në politikë nuk është një gjë e parëndësishme. Sidomos për njerëz të cilët dashje pa dashje kanë edhe një ego më të madhe se të tjerët, dhe tentojnë që nëpërmjet miqve, shokve, familjarve të vendosin edhe në momente të caktuara që janë edhe mund të jenë edhe decizive. Tani rastet e familjarve brenda një strukture, siç është Komiteti Drejtues Kombëtar, kemi vërejtur që nuk janë as të pakta, po as të shumta. Por e mira është që nuk ka pse në fund të ditës, sepse ti tenton hapjen. Ka pasur dhe raste kandidimesh, kandidat, Ardi, që janë vëllai filane, në rast se ti vjen dhe antarsohesh në Partinë e Lirisë, dhe tenton të garosh apo të kandidosh për një nga pozicionet. Dhe shef aty Silvën dhe Neritanin, që është bashkëshortim, shef Gencin dhe Jonelën, ndjes për mandjen e emrit. Dhe këta të katërt janë shok, kanë dhe ca shok të tjerë, po nuk të duan ty dhe do votojnë Jonidën, po kjo është influencë politike. Po pra, po si do ta zgjidhni këtë? Sepse kjo, më fal, jo një sekondë, do të vjen votimi familjar çfarë është? Okej, dakor. Kemi të vendi vogël ne. Gjencë në Bullgar, pra. Domethënë, nuk dua të mbaj qendrim ndaj këtyre fenomeneve, se dua të ri brenda shqetësimeve. Jo. Dua të mbetem brenda shqetësimeve të Partisë së Lirisë. Votimi familjar nuk është shkruar këto probleme dhe si. Po, sepse ne kemi pikërisht pra. Kjo është e gjitha që për të shmangur këtë lloj favorizimi, këtë lloj influence të njerëzve të caktuar, sigurisht që ti do ta pastrosh partinë. Do ta pastrosh. Dhe më fal, ta përfundoj. Ju lutem. Dhe aq më tepër